Ky sezon turistik parashikohet jetë më i mirë, krahasuar me atë të një viti më parë, dhe pse problematikat që lidhen me situatën e COVID-19 vazhdojnë. Po kryetarin e shoqatës së turizmit në Durrës, Eduard Çepa, dhe pse kemi mbyllur javën e parë të muajit maj, prenotime për muajin qershor dhe korik ende nuk ka nga operatorët e turizmit, por shpresohet që ato të vinë në ditët në vijim. Për Xhepën, fakti që të gjithë punonjësit e sektorit të turizmit janë vaksinuar tashmë dhe përmirësimi i situatës COVID-19, krahasuar me atë të një muaji më parë, është më e mirë, jep shpresa se ky vit do të ketë një sezon të mbarë dhe mbi të gjitha të sigurt. Pritshmëritë janë, po që të ketë prenotime që tani për korrikun dhe gushtin nuk ka. Po themi që do jetë një turizëm spontan, kryesisht vendas dhe kryesisht me vendet e rajonit. Po thuj se pandemia është në parametra të mirë dhe ajo që neve na ka dhënë një farë sigurie për këtë sezon turistik është vaksinimi i personeleve të gjithë strukturave akomoduese të Durrësit, të cilët janë vaksinuar të gjithë dhe presim tani që të marrim një certifikat për çdo subjekt që ka vaksinuar personelin, për ta paraqitur ke partnerët tanë ndërkombëtar dhe për ta afishuar në subjektet tona, ku të gjithë turistët e huaj dhe vendas të jenë të sigurt për sa i përket pjesës së koronavirus. Por të bërë ofrues në treg dhe në këtë situatë pandemie, ku vazhdon të gjendet gjithbota, turizmi në qytetin e Durrësit synon së paku të tërheq vizitorët e rajonit. Xhepa shprehet se ka nisur ofertat turistike me 20-30% ulje krahasuar me vitet e mëparshme dhe kjo sipas tij do të ndikojë në shtimin e numrit të vizitorëve. Në përgjithësi, në këtë periudhë është gjithmonë një fazë përgatitore për sezonin turistik. Po ajo që ne kemi bërë, si më thënë, këtë vit, duke qenë se është edhe një periudhë shkëputje, është që kemi bërë oferta shumë të mira turistike, ku përfshihet akomodimi, edhe ushqimi, edhe transporti, gjitha, do kemi bërë oferta shumë të mira që janë shumë konkurruese në rajon. Po themi 20%, 30% më të ulta. Durrësi vjen në këtë sezon turistik me një situatë më të mirë epidemiologjike, ku janë aktiv me COVID-19 deri ditën e sotme 224 raste pozitive.